Sonja Rezotrin dhe kryesa të të gjithë planetit, një garë legendare e vitit 2021 është gati duke filluar. Tani do të filloj raundi i eliminimit nga makinat e garueste. Në rregull pilot, ju e dini tashmë detyrën tuaj. Ata djem duan të fitojnë çmimin e garës, dhe ne duhet t'i ndalojmë, kështu që varet nga ne për të ndaluar piratët hapësinor që të mos fitojnë. Mos bëni ndonjë çmenduri, por fitoni garën. Çfarë do të thuash me çmenduri, ha? Do thotë që ti je çmendur, Wheeler. Ku të çon mushka mërçun që të më mundësh mua? Këtë do ta shohim, Jack. Pilotët po shkojnë drejt në stadium. Në momentin që makina do të shkojnë atje, gara do të fillojë. Pilotët janë në pozicionet e tyre, edhe po presin për sinjalin. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Qiri, gota. E? Përshëndetje, Jack. Do të kërcesh? Më zgjidh mua. Jo, me qetësi, vajza, me qetësi. Thjesht duroni vetëm pak. Do dal fare nga këtu. Mos u largo, Mariku. Mund ta gjejmë edhe një dashnore për ty. E di që do të jetë çike vështirë se jam unë këtu, po hajt më nëse. A je një garues tifo zeros? Më zgjidh mua. Le të kërcejmë bashkë. Më lini të dal nga këtu. Jo, Clara. Jo, keq për kokë plagës. Të reagim e kam pasur unë dikur kur isha i vogël. Nuk ja dole dot, Mariko? Si do t'ja dalësh mban të bësh pjesë e garave F0 kur nuk mund do t'ca barbona? Unë nuk kam kohë për këtë! Ti kur nuk do t'garosh ashtu si shgaroj unë? Dhe nuk e meriton kur një makinë si zogu i dragojt? Kur Gjodi ta marrë veshte qa e me siguri do ishtë dështagu i vitit? O plak, ku bëja gara me makina unë, ti i bje matës me lukë! Ama talësh te, pa jam e t'ashojmë se sa i zoti e? Ne do t'garojmë, një kunder një, dhe fituesi do t'marë zogun e dragojt. Ti nuk e shonë, dhe bukurosh! A i që arrini pari në vjene bardë fiton garën, në regullë o Riko? Në regullë! Shiko këtë, Mariko, jagu erdha. Ndoshta këtë gjën duhet ta testoja për para përdorimit. Me sa duket e paske marrur patentën pa forcat e tua, Wheeler. O, vërtet? Ik marrë spordhjak. Atëherë, me sa duket shoh që kjo garë nuk paska një pikë qëndrimi.
Ej, shumë bukur e nisë këtë makinë. Kjo është hera ime e parë në këtë makinë dhe në këtë pistë. Dhe më kape pa përgatitur. E po kjo ishte shansë yt. Unë duke më mirë pas kësaj makine, Wheeler. Bën mirë të rregullosh për para se të ma japësh. Ishte një lojë e bukur, Rigo. Hajtë se shifna. Zoda? Nuk ka mundësi që ai të jetë gjallë. Fytyra e tij është ndryshe, por ajo e qeshur është e njëjtë. Ju të gjithë e dini situatën. Zoda dhe banda e tij janë shfaqur sërish. Na duhet të shkojmë nëpër qytet dhe ta kapim atë sa më shpejt. A është rikthyer Wheeleri? Po, ai po rregullon makinën e tij në sallon. Pse është atje ai? Çfarë ka ndodhur makinës? Unë po e mësoj se si të nisë makinën. Ai u përplas me një shtyllë aty në rrugë edhe ai më tha: "Merre më Jackson, si a them fare për këtë sport." Mendoj se po të merrti motor pisash do e niste më mirë. Mendoj edhe një herë, Jack. Ha? Do të vi me ju dhe do të nis makinën Zogu i Dragojt. Jo, Wheeler, ne kemi një bast bashk. Basti ka përfunduar. Amoriko se po tallesha, haj se flasim më. Që mos ta përsëris më dema, lëvizni që këtej tani. Kjo ishte dita që u bashkova me ekipin F0 dhe kjo ishte dita kur ardhmja ime filloi.